Në ka munguar me këngë klipi interesante, bëhet fjalë për Gjesti, i cili pauzoi gati një vit për të rikthyer fuqishëm me Pepa. Producenti është Albos, teksti dhe melodia janë punuar nga vetë artisti kosovar. Beba erdhi me videoklip nga XL Films. Diona Afona publikoi Skam Lot me tekst Ada Staka që u kujdes edhe për melodin. Muzika u realizua nga Skizo, kurse Ana Vizueli ju besua Imagine Films. Miqtë mi, kudo që jeni, ju adhurues të këngësime, koleg të dashur, bashkëpunëtor të mi. Kalojmë tani tek një paralajmërim me rëndësi që ka të bëjë me 50 vjetorin e karrierës së shkurtë Feza. Gazetar, televizione edhe me gjerë, kemi udhëtuar bashkë për 50 vjetë. Ajo do të mbaj një koncert komplet live për ndërë të këti për vjetorin së bashku, në koncertin tim festiv. Në zumë në sjellë pak nga praga skena të përgatitjeve. Vëmendje, diva muzikës popullore ju prat në një event madhështor tek Pallati i Rinis me 8 qershor në ora 8. Në koncertin tim festiv me 8 qershor në orën 20 në Pallatin e Rinis në Prishtinë, i cili mbahet në patronatin e Ministrisë së Kulturës së Republikës së Kosovës. Don John pas suksesit me disa projekte solo ka vendosur që të vi me një bashkëpunim më të jashtëzakonshëm. Ai ka njoftuar fansa që së shpejti bashkon forcat me reperin gjerman Gzus. Kënga është incizuar e madje dhe videoklipi u xhirua. Kjo i bie që këto ditë vetëm se mund ta shijojmë prurjen e re të artistit kosovar. E gjatë kësa jave, videoklip ka gjiruar dhe meriton ademe për të është përkujdesur Sunset Films. Reperi vjen së shpejti me një këngë ritmike verore që nga pamjet e publikuara nga vet ai duket se filmimet janë realizuar në rrugë bashkë me statistët e videoklipit. Nesër vjen tek e tek nga kush tjetër përveç nga krijuesja e Jepi Gaz që arriti të klikohet në mbi 6 milion herë për vetëm një muaj. Ky projekt u vizualizua me videoklip nga Full Moon Production, duket se Ronela i ka ndezur motorët e shpejtësis për ta bërë verën edhe më të nxehtë. E neve nuk na mbetet asgjë tjetër veç se ta shijojmë këtë stil me projekte të çmendura.